Janis im letna. Let kinam Janis. Elisa. Po. Ju morën pak më të mira, por kjo nuk do të thënë që mbrëmja do vazhdoj kështu, ha? Jonida gjithmonë aty ku fillon me të mirë, pritet. Çfarë pret ti shipa? Çfarë pres Jonida deri në këtë pikë? Jena, më në mënyrë që jena adaptun këtë pjesë, tash nuk e kena, po shumë e stres më duket. Këtë banor të jamat sejtë. Ka ik stres, Jonida. Do me thënë nuk ju bëjnë më përshtypje gjërat. Jo, na bëjnë përshtypje. Gjë që na bëri përshtypje, Jonida, është që të pamë ty dhe Alaudinin. Oj, që ik stres. O, hë, si ju duka. E, po, si sta thoni që ju duku në bukur, sa na gjithë juve ju theme. Të bukrit e dhe u të ishit bërë, po, labinoti, po këndonte dhe nuk digjoj gjë. O, në dini këshusha, kush është ullën, do se ndjatë, se të majtë, në këshu mësë Vetëm Bledi nuk e pash. Bledi nuk dashti me u ekspozu. E, Anitën e pash, ishte vesh me ngjyra. Bledi se kemi këtu sonte. A, nuk është. Mas. Do vi këte, do marri mua. Mas të në historia të u putë dikon shpla. Mas e së Bledi këtë me komentu. Nëse sa Bledi, a po Bledi besin si opinionese se da ban Bledi në fix, si Bledi nuk ka, gjithësë si. Tipe, Anita, sa po tha që Bledi nuk ka ardhur sonte se është lënduar nga ty? Oh. Jo, Bledi, jo kështu.